Gripa po Covid, kjo është pyetje që ka munduar jo rrallë qytetarët këtë sezon, pasi klinika shumë ngjashme ka bërë konfuz shpesh edhe mjekët. Ndonse nuk ka të dhëna zyrtare, sepse mungon ende sekuencimi genomik, nën varianti i Covidit J1N1 mund të jetë prezent edhe në Shqipëri, dhe ky nën variant sipas virologut Andi Koraqi, ka klinik shumë të ngjashme me gripin. Do bazuar në statistikat e vendeve fqinj, ku J1N1-shi është prezent, po nuk është dominus, mund themi që mund të jetë prezent edhe në Shqipëri. Në përgjithësi, gjithë virologët thonë që nuk ka dallim, nuk bëhet dallim nga klinika ndërmjet gripit dhe J1N1-shit. Megjithatë, po të shohësh statistikat, u duk sikur J1N1-shi do mbizotëronte, paktën po flasim për në Europë, po vazhdon të mbizotërojë tipi i vjetër BA286, domethënë COVID-it. Në Amerikë sigurisht është J1N1-shi mbizotërues mbi 80% domethënë të rasteve. Nisur nga sëmundshmëria shumë e ashpër, shpesh dëgjojmë edhe për mbivendosje infeksionesh virale, por virologu mendon ndryshe. Nuk kemi mbivendosje të infeksioneve grip dhe COVID. Domethënë, mbivendosje të infeksione dy viruseve. Virusin bakterie mund të ketë, por dy viruseve them se jo. Imuniteti që lë vaksina anti-Covid zgjat deri në 8 muaj e përpasoi, mjekët nuk përjashtojnë mundësinë e formave të rënda nga ndonjë mutacion imunshëm i këtij nën varianti. Në një popullat që është e pavaksinuar, po edhe në një popullat që i ka kaluar afati, domethënë i vaksinimit, virusi pëson vazhdimisht mutacione. Mund të pësoj një mutacion i cili, domethënë, nga pikpamja klinike të rëndoj klinikën e të smurit. Nën varianti J1N1 është edhe në fokus Organizatës Botërore të Shëndetësisë për shkak të infektueshmërisë më të lartë se Omicron, por për momentin jo dominues në Europë, vetëm në Amerikë.